Mitch no pazita. Miqtë mi të dashur, përshëndetje. Jemi bashkë edhe këto të premte, krejt jo me qëllim që ta bëjmë akoma më të këndshme pasdite në tuaj. Do të flasim sot për qendrën e karierës e cila funksionon në kuadrë të shkollës së mesme teknike Nezhmeddin Nixha. E për këtë, unë kam tëftuar sot Valbona Raci, zyrtare e lartë në projektin Rritja Punësimit për të rinj i qeverisë zvicrane. Leonard Shehu, koordinator i qendrës për karierë, Lina Cana, koordinatore qendrës për karier, Liona Vorfi, kryetare e shkollës së mesme teknike dhe Fatlin Bokshi nga kompania Wear and Go. Mirë se erdhët dhe është kënaqësi që t'ju kam tëftuar sot në studio. Mbetë të tesë. Gjithashtu, këndi talentëve nuk është bësh asot. Nga shkolla mesme teknike Nezhmeddin Nixha, kemi talentin Sufjan Misini, i cili është të nxënës nga drejtimi i informatikës. Mirë se erdhe. Po, qendra për karierë, ta nisim me ju, Valbona. Ishte një nismë një projekt i juaj. Po, po fillimisht ju falenderoj që i jep një hapësirën mediale një teme që e cila është mjaftë e rëndësishme për rinin tonë, me që të gjithë jemi dëshmitar të faktit që rinia sot profesionin e tyre nuk e zgjedhin atë shumë në konformitet me talentin që e kanë, interesat që i kanë edhe kërkesat që i ka tregut i punës. Duku nisë nga këta faktor influencus për ardhmërin profesionalit e të rive, projekti rritja e punësimit për të ri i qeverisë zvicrane e vuri me prioritet që të punoj me institucionet arsimit profesional në zhvillimin e shërbimeve për karierë dhe forma me mirë që e mendum që kishte me ndimu shkollën profesionale, respektivisht në nxënës të shkollave profesionale për një tranzicion më të shpejt dhe më të lejt në tregun e punës, ishte përmes një qendre për karierë që vepron në kuadrë të shkollës. A pra, parimi, thelbi i kësaj qendre është të ndimoj të rinjë që të kanë një drejtim të duhur në karierë? Shiqor, rinia të rritë i kanë dy momente kritike të jetës së tyre, është momenti kur ata duhet të zgjedhin profesionin e ardhshëm, do të thotë kur e kanë tranzicionin nga shkolla mesme ulët në shkollën e mesme të lartë, sot nga klasa 9, kur të regjistrohen në shkollën e mesme, do të thotë ky është një ndër momentet mjaftë rëndësishme për perspektivën e karrierës së tyre, dhe momenti tjetër është tranzicioni pasi që ta përfundon shkollën e mesme, do të ta do të vazhdon arsimimin e matutjeshëm, apo do të i qaset të tregut të punës. Këtu janë ato dy periudat më të rëndësishme për të rritë. Po, Leonard, qendra për karierë në shkollën e mesme në Nezhmeddin Nixha funksionon që nga viti 2018. Si është duke e ecur puna? Po, në faleminderit fillimisht për ftesën dhe për hapësirën që po na jepni, neve si qendër. Kjo qendër është themeluar në vitin shkollor 2018-2019 dhe fillimisht filluam me sesionet informuese të shkollave të nënta në mënyrë që t'i këshillojmë ata për një orientim sa më të drejtë. Dhe pikërisht edhe thelbi i kësaj qendre është këtu, që të rinjtë tonë të zgjedhin drejtimin e duhur duke përshtatur aftësive që i kanë, që të kanë një karrierë suksesi në të ardhmen, në mënyrë që të rritë tonë në të armët mos në bënë kosto, por të në bënë kapital. Po, a shërbimet cilat janë disa nga shërbimet që i ofron qendra për karierë? Fillimisht, ma e mësësion informuese për të gjitha, përsemi më të randë, i të regojmë për të gjitha profilet që ka komuna jonë që ofron, pra kërkesat që kanë ata me ofertat që i ofron shkolla profesionale. Dhe pas regjistrimit, ne si shkolle bashkëpunoj me biznese, ku jemi si urlidhse me bizneset, bëjmë marrëveshje, i monitorojmë ata ku profesorat e praktikave profesionale, i monitorojnë nxënësit në praktikën profesionale, dhe në bazë të atyre nxënësave ju jepet një mundësi që të punojnë, të bëjnë mësimin dual, një praktikë që praktikojnë edhe vendet evropiane, dhe në njëjtën kohë edhe nxënësit
të bëjnë të mësojnë mësimin dual në vendin e punës, po të njëjtën kohë edhe bizneseve t'i ofrohen resurse njerëzore. Pra nxënësit mund të vetëpunësohen, po të njëjtën kohë edhe të përgatiten për vitet akademike të ardhmen duke parë dhe punuar në për kompani të ndryshme. Pra është një urë lidhse edhe mes praktikës me biznese të tjera. Po, edhe kjo ka rezultu shumë e sukseshme, sepse në gjatë vitë 2018-2019 dhe këto vitet në vazhdim deri më tani, së paku nga paraprësisht 90 deri në 110 nxënësa që kemi quajtur vetëm si shkollë profesionale teknike, do të thotë pa e marr shkollën e mjekësisë apo shkollën e ekonomike, si shkolla profesionale, dhe ka rezultuar që të vetëpunësojnë nxënësa në 120 nxënësa. Fatikisht që i ben 20% të nxënësave të jenë të punësuar në për kompani të ndryshme. Servise të ndryshme, kompani të rrobaqepsisë, të dizajnit, në arkitekturë, në për biro projektuese dhe të tjera. Po, përfituesit e kësaj qendre, kush mund të jenë? Përfituesit e kësaj qendre fillimisht janë nxënësit. Përveç nxënësit janë bizneset dhe në përgjithësi komuniteti. Po, sigurisht që një rol kyç, këtu kanë edhe mësimdhënësit. Po, dihet që i gjithë procesi mësimor varet në mënyrë kritike nga mënyra se si realizohet ai, qoftë në kabinete, në klasa, mirë po në sistemin e arsimit dhe aftësimit profesional, një rëndësi të madhe ka dhe hapësira ku kryet të mësuarit në vendin e punës. Do më thonë, mësimdhënësit janë ata që e bëjnë bashkëpunimin midis së kompanisë dhe shkollës, ku ata në mënyrë të vazhdueshme pra përcjellin dhe monitorojnë punën e nxënësve. Po, bani edhe sesione informuese, çfarë përfshihet konkretisht në ato sesione? Në sesionet informuese që ne mbajmë për maturantët, kryesisht i përgatisim ata që t'i qasin dhe më thonë shumë me le tregu të punës. Dhe ne dim që për t'i qasur tregu të punës du të konkurojnë një vend pune, ku përfshirë dhe më thonë si të shkruaj një CV, një letër motivuese dhe si të sillen në intervistë. Rëtë si vis, ne i përgatisim ata se qëfa informata është duhen që ti përshkruaj në një CV, si dhe në si të silën e intervjisë dhe më thonë cilat janë kriteret e qëndrimi gjatë intervjisës, pas taj cili është kodi i veshjes dhe më thonë këto janë karakteristika që ata kryesisht i mësojnë gjatë trajnimit që ne i mbojmë. Pastaj në pjesën e dytë, pasi që trajnimet ne i realizojmë në dy faza, në fazën kur ligjërojmë dhe në atë ku ata në pjesën e dytë të trajnimit, pra, kanë mundësi t'i bëjnë aktivitetet, t'i paraqesin dhe t'i prezentojnë dhe në fund ata paisen me certifikata. A ka kohë zgjatje? Po, kohë zgjatje është sigurisht 2 ditë, deri në 2 ditë dhe më thonë zgjatje, sesionet informuese për këta maturant. Po, jeni të kënaqur me interesimin e nxënësve? Po, shumë jemi të kënaqur, pasi që edhe ne ndërkohë dhe realizojmë edhe aktivitete, që edhe aty t'ju shkojnë dhe më thonë më lirë dhe të ndjenë më rahat gjatë këti sesioni. Po, Leonard, si që ndroni me bashkëpunimin me organizatat të tjera? Mirë, me organizatet e tjera, si me biznesa dhe institucionet e komunës sonë, është një bashkëpunim shumë i mirë dhe bizneset kanë interesim të shtuar dhe e kanë kuptu me një herë rëndësin e praktikës profesionale apo të mësimit dual, duke japë edhe një mundësi e nxënësve, pra është edhe një akt të quaj kombëtar, sepse i jep mundësi të rive tonë edhe të mësojnë në vendin e punës, por edhe të aftësohen për vitet akademike të tjera. Po, kush mund të jetë pjesë e qendrës për karrierë? Pos nxënësve të shkollës mesme në Qmendin Nixha, mund të jenë pjesë të gjithë nxënësit e tjerë dhe jo vetëm? Tash në qofë se më lejon pakës, shërbimet për karjerë janë shërbimet të standardizuar dhe në vendet ma të zhvilluar, dhe të thotë, ka një tradit shumë atë hershme krasuar me Kosovën, për të cilë në vendin tonë është një tem me tradit më të ullë, faktikisht kohë të fundit ka filluar të zhvilluar. Shërbimet bazë janë tri kategori, tri grupet të caktuar, dhe të thotë informatat mbi karjere, ngritja shkatsive për menagjim të karjeres dhe shërbimi i tretë është ndërlidhja me tregun e punës. Kur them informatat për karjerë, informatat mund të jipen varsisht nga grupa e synuar. Do të thotë, nëse punohet me nxënës të klasës të nëntë, që është një ndër objektivat primare të shkollave profesionale me qëllim që të ngritet vetëdijesimi,
për zgjedhjen e profesionit të duhur, atëherë sigurisht atyre ju jepen informata të, dhe i facilitohen që vendimin ta marrin mbi bazën e informatave të qëndrueshme. Do të thotë, ta zgjedhin profesionin e tyre bazuar mbi talentin edhe mbi informatat mbi tregun e punës dhe profilet që i kanë shkollat profesionale. Shërbimet për menaxhim apo krijimin e shkatësive për menaxhim të karrierës, këtu hyn trajnime të ndryshme, sesione informuese, trajnime në shkatësi të buta, trajnimet për ndërmarrësi që më tepër kanë nevojë nxënës të klasëve të 12-ta, për shkak se janë afër diplomimit dhe ata duhet të marrin vendimin ose të vazhdojnë me studimet. Në këtë rast për këtë grup, qendra për karrierë ka më tepër qëllim që të informojmë mbi programet akademike, cilat janë ato programe, ku janë, nëse janë të akredituar apo nuk janë të akredituar. Dhe pjesa tjetër e nxënësve të klasëve të 12 pas diplomimit, nëse dëshirojnë që të hyjnë në punë, ata duhet të kenë ato shkatësitë e duhura si të qasin tregut të punës, si të hulumtojnë, si të kërkojnë informata mbi tregun e punës. Do të thotë, kjo është ajo grupa primare e cila qendra për karriere ka prioritet. Mirë po, nuk ndalet këtu, përveç edhe bizneseve që e potencoj edhe Leonardi edhe Lina, të cilët e kanë peshën me të vërtet shumë të rëndësishme për të kontribuar në ndërlidhjen e shkollës me tregun e punës, për shkak se gjithë po ballafaqohemi me ato mos përputhjen e shkasive të cilat po ofrohen nga sistemi arsimor dhe po kërkohet diçka tjetër nga tregu i punës. Pastaj vjen kategoria e të diplomuarve, ata të cilët veç kanë diplomu, e të cilët e kanë një rol shumë të rëndësishëm në sensibilizimin e nxënësve që ta marrin profilin e duhur apo të zgjedhin profesionin e duhur, dhe qendra karrierës ko pas kohë fton mysafir foles, nxënës të vetë të cilët kanë diplomuar dhe kanë tregu sukses, kanë kriju një sukses në karrierën e vetë, qoftë përmes bizneseve apo formave të ndryshme, ose nxënës të cilët e kanë ndërprerë shkollimin dhe dëshirojnë të rikthehen edhe këtu më tepër janë bën pjesë grupa e komuniteteve. Në Gjakov kemi komunitetin Roma Shkalire Egjiptas. Për fat të keq nuk është niveli i kënaqshëm i integrimit të tyre, qoftë në shoqëri apo edhe në sistemin arsimor, dhe këtu këta kanë një rol të rëndësishëm që t'ju ndihmojnë atyre t'i kthehen shkollimit apo të rriturit, të cilët kanë nevojë të rikualifikohen. Tregu i punës është shumë dinamik, jo vetëm në Kosovë, por në krejt botën, dhe shkatësia në tregu është pikërisht që shpejt ti përshtatet ndryshimeve të tregut të punës. Kështu që është domosdoshmë që kanë nevojë të rikualifikohen apo edhe të vazhdojnë me arsimin të matutjeshëm. Këto janë ato kategoritë kryesore faktikisht që por një kategori e veçantë tjetër, por që për momentin qendrat e karrierës nuk kanë kompetencën e duhur profesionale, janë nxënës me shkasi të kufizuar apo me nevoja të veçanta. Ka shkolla profesionale që në kuadrë të vetën kanë nxënës të kategorive të tila, po stafi qendrave për karrierë për momentin nuk ka kompetencën e duhur për me shërbyer ata nxënës, me që më tepër ka të baj me konsulencë individuale që i përshtatet nevojës së individit. Mirë po ka plane. A është një plan afatgjor? Fatmirësisht qeveria Kosovës e ka vënë një ndër prioritetet e veta në kuadër të objektivave që ka Ministria Arsimit, e ka vënë edhe orientimin për karrierë në sistemin arsimit profesional, i jep një peshë të rëndësishme dhe duke u nisur nga ky qëllim i qeverisë, tani po punojmë ne si projekt edhe në mbështetjen e Ministrisë Arsimit që ofrimin e shërbimeve për karrierë ta rregulloj përmes një udhëzimi administrativ. Do të thotë të rregullohet i gjithë formati, edhe standardet, edhe cilësia e shërbimeve, po gjithashtu edhe statusi i vetë qendrës për karrierë dhe stafit që punon në qendër për karrierë. Po duhet ta potencoj që stafi i cili punon në qendër për karrierë është shumë e rëndësishme të jetë i kualifikuar, me një kualifikim të duhur, për shkak se mund të arrin efektet e kundërta, duke tentuar që ta këshilloj një të ri për karrierën e ardhshme, nëse nuk është mirë i kualifikuar dhe me kompetencë të duhur profesionale, mund ta orienton gabimisht. Në Kosovë deri më tani nuk ka ndonjë program kualifikues i cili i kualifikon individit të caktuar si këshilltar për karrierës. Ne punojmë aktualisht me qendrën e kompetencës në Prizren për programin kualifikues për këshilltar të karrierës dhe çdo individ që ka interes në zhvillimin profesional të tyre që të jetë këshilltar për karrierë mund ta merr këtë program kualifikues. Pra këshilltarët për karrierë që aktualisht janë në qendrën e karrierës janë të trajnuar? Po.
Jo në të trajnuar, ka qenë një trajnim 120 orë, do të thotë 3 javë, me 9 module, do të thotë këta vetëm e kanë kompetencën bazike, por nuk quhen këshilltar për karrierë për momentin, për shkak se për të qenë si kualifikim i përfshirë në kurnizën kombëtare të kualifikimit, duhet të jetë programi i akredituar. Dhe ne tani po punojmë që ta akreditojmë këtë program dhe pastaj secili që punon jo vetëm në qendër për karrierë, këshilltari për karrierë mund të punojë në zyrat e punësimit, mund të punojë në organizata rinore që orienton të rit, mund të punojë në qerdhe, kudo që kërkohet një orientim për karrierë, këshilltari për karrierë mund ta gjen veten. Po e rëndësishme është që keni mbështetjen për krajen edhe të qeverisë Kosovës gjithsesi të Ministrisë Arsimit. Po kemi një bashkëpunim të ngushtë dhe tani na për momentin janë 12 qendra për karrierë të themeluara në që po funksionojnë në shkollat profesionale, duke filluar nga viti 2018 grupa e parë prej katrave, mandej kemi vazhduar në 2019, në 2020 dhe këtë vit edhe tri të reja janë themeluar në bashkëpunim me agjencionin për arsim dhe aftësim profesional dhe arsim për të rritur dhe planifikojmë edhe 10 tjera projekti rritja punësimit për të rinë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit që të themelojmë, po qëllimi është që Ministria e Arsimit tani po e merr rolin koordinues dhe do të koordinohet edhe me donatorë të tjerë, me të gjithë të tjerë që kanë mundësi të kontribuojnë që të kemi sa më shumë qendra të karrierës. Janë të njëjta apo secila ka specifikata? Skënderia janë vërtet. Modeli si model është i njëjtë, edhe quhet modeli i qendrës për karrierë me bazë në shkollë. Ndërsa shërbimet i përshtaten kontekstit dhe prioriteteve që i ka shkolla po edhe niveli lokal. Çka do të thotë kjo? Ka shkolla profesionale që nuk e kanë të lashën, nuk e kanë problem numrin e të regjistruar, kanë mjaft të regjistruar, sa që edhe besin disa jashtë radhëve për të regjistruar, dhe normalisht këto qendra të karrierës në konformitet edhe me qëllimet e shkollës e kanë që të ngrisin cilësinë të regjistruarve. Do të thotë që një ri shkollën profesionale ta zgjedh si një opcion të parë, jo si një opcion të dytë. Mirë po ka shkollat e tjera që e kanë problem në numrin e të regjistruarve, kanë pak nxënës të regjistruar në shkollën profesionale, kështu që qëllimi primar i bjen qendrës për karrierë që thjesht sjell nxënës, të ketë sa më shumë nxënës të regjistruar. Po kjo është ndërlidhur edhe me politikat e nivelit lokal. Do të thotë ku është shef, ku e ka orientimet zhvillimore në niveli lokal. Nëse marrim shembull komunën e Gjakovës, që shfrytëzoi rastin që ta falenderoj shumë komunën e Gjakovës dhe kryetarin Ngjini që ka treguar një bashkëpunim dhe interesim shumë që nga fillimi. Dhe tani edhe vetë qendra për karrierë ka një mbështetje nga drejtoria komunale për arsim, me që normalisht këta nuk kanë ndonjë buxhet të ndarë të veçantë, po financohen nga buxheti i përgjithshëm që merr shkolla. Kështu që ai komunikimi me DKA-n dhe komunën është i domosdoshëm për të funksionuar suksesshëm qendra për karrierë. Kështu që nëse komuna e ka prioritet të jep, si të them, një fuqizim arsimit profesional, sigurisht që edhe qendrat për karrierë do ta gjejnë vendin e duhur dhe do ta mbështesin një proces të tillë. Unë mendoj që jo vetëm komuna Gjakovës, por të gjitha komunat në kuadër të politikave të veta me të vërtet duhet të japin një peshë të rëndësishme dhe një vend të veçantë arsimit profesional me që është perspektiva zhvillimit ekonomik të Kosovës. Jo vetëm Kosovë, po çdo kund arsimi profesional është fuqia punëtore më e kualifikuar që më së shpejti i përshtatet tregut të punës. Patjetër. Dhe po? Do shta isha ndërlidhë shtu se është shumë rëndësi numri i nxënësve. Po, që është rritur nga vitin e vetë apo si qëndrojnë. Dhe kisha më thonë se një ullumtim që ka bo qëndra për karierë, nga viti 2018-2019, kur ka pas 1427 SME maturant, tani ka 1203. Që i bjene mbi 200 e sa, në zonë sa i ka ma pak. Dhe në qësë e pjestojmë dhe ndojmë me njumër në paralele, bja 10 paralele ma pak që duhet më shujtë. Në qësë e shkojmë me këtë njumër. Edhe tash është një praktike mija dhe modeli mija, se ato është e modelet mija duhet edhe mi marrë në Gjako, këtë modele ka bëhu bështria, ku njëmri në zonëzve të mos jetë në për paralele dyku shumë dhe dyku pak. Sepse është mirë, edhe për mësim dhënës të kanë një numër të konsideruar, ku mundën mi japë të gjitha ato mundësi që dhe ata mësim dhënin, që dhe ata të kënë mundësim dhënin, ashtu si shduhe si ma standardeve, dhe në që se pjestuaj me këtë numër që jemi, dhe me numër në paraleleve, i bjen që
është edhe udhëzim administrativ dhe është një kërkesë që bëhet edhe drejtorisë komunale për arsim që të na mbështeten këtë kërkesë. Kemi që nëse ne shkojmë me numër 22 të nxënësave, atëherë çdo paralele do të jetë hapur, jo siç kanë thënë përpara, para disa viteve të na mbyllet një profil i cili është domosdo i ndërlidhur me tregun e punës dhe kërkesë me tregun e punës siç ka qenë gjeodezia. Dhe kur dihet se Gjakova ka jap kuadra ndoshta shumë në këtë Kosovën, kurse kemi qenë një kuadër i kërkuar dhe që nuk e ka antarme. Pra, dhe nëse shkojmë me këtë politikë bërje që nxënësat janë ka 22 në çdo paralele, ne do ta përmbushim atë numër se çdo paralele do të ketë numrin e konsiderueshëm të nxënësave dhe jemi brenda ligjeve. Që na mundësën regulorit dhe udhëzimet administrative. Pikrisht këtu kisha mundur lidh edhe me të gjithë është një projekt që o ka ndohë tash edhe është e mirë për Kosovën që është projekti Alat ku me odin ekonomike i kam bështet ato të që një mekanizm që quëtë shkatsia barometri shkatsive ku nxënësit kanë mundësi edhe prindrit se një ndër influencë më shumë të nxënësit që kanë prindrit të kenë atë barometrin dhe të shikojnë se çka përkërkohet 3-5 vitet e ashme dhe të njëjtën kohë edhe të hapim ne profile në harmoni me tregun e punës. Pra, ta bëjmë një përputhje. Sepse ka shumë nxënësa që sot nuk kanë informata dhe është për të ardhur keq se që nga viti kur kemi startuna, edhe për ato njihem si dhe është mirë që të jetë qendrat për karrierë të mbështeten, sepse fillimisht kur kemi fillu, me semi maturant, ka qenë shqetësuese se numri i të informuarve për profilet e shkollës në shkollat e komunës Gjakovës ka qenë pafërsisht 7%. Më thonë, nuk kanë ditë në zonë të semë maturantë se çfarë profile ka komuna jonë. Dhe çka ndodhë, masnaj. Ndodhë që kur shkën me një profil, se quët mismesh, mos harmonizim, mos përputhje, duhet shkën e në vitin e parë, e krynë klasën e 10, dhe mandaj kërkon të bëj përputhjen harmonizimin ma të afsi që i ka. Pra, është një humbje e një viti për nxënës që do më thonë shumë. Pikrështë të kjo qendër më nohë që sa ma shumë të informoj, edhe zbashku me profesorat e informatikës të cilët jenë në bërë shkollat filore, jemi të duke bërë pa mundshëm që të rritë të anë të informohen sa ma shumë. Edhe kjo përqinje nga 7% është ngritë në 33% që tash jenë vishtë njëftun. Pra, është një sukses, pa suksesi është ku një të njëftun 100%. Po ne po arrim këtë sukses që të këtë përqinje të arrisim sa ma tepër që nxënësit tonë mos dëshojnë në zjedhin e profesionit të duar. Sepse një zjedhje dhe një orientimi mirë është sukses në karrierë në tyre. Pra do të ketë sukses në të armë në tyre. Sigurisht edhe armë në tyre do të jetë akoma më ndritur nëse bëjnë zgjedhjen e duhur, prandaj është mirë që është ekzistente qendra për karrierë. Ne pak a shumë folëm për drejtimet, qendrën për karrierë, por ne kemi qenë edhe brenda shkollës mesme teknike në Zhmedin Ligja, prandaj unë do doja që ta ndjekim një kronikë televizive të cilën e kemi përgatitur e më pastaj të rikthehemi në studio. Për të gjithë ju miq të pasdites, së ndodhemi në shkollën e Xhmedin Ligja. Kemi ardhur për të parë se si zhvillohet mësimi në disa prej programeve që ofrohen këtu. Për më tepër, na ndiqni. Klasa e dizajnit ishte e para që ndaluam. Me lapsa në duar duke krijuar mrekulli artistike që janë ndër elementet më të rëndësishme të paraqitjes së jashtme. Veshje të ndryshme të imagjinuara deri në detajin e fundit për një dukje në hap me trendet. Si çdo profesion tjetër, të përcjellësh tek dikush talentin është sfiduese. Mbi këtë dhe interesimin e të rinjve për dizajnin foli profesoresha Hana Bakalli. Mësimin e zhvillojmë në mënyra të ndryshme, varet prej lëndës edhe natyra lëndës cila është. Për shembull, historinë e kostumeve, shpjegojmë simin, bëjmë skica rreth asaj veshje,
edhe bojmë edhe skicat dhe të shtëpije, për shambull ju japim i bo një veshje me inspirimin e asaj kohë që kemi spjegu. Deri tani, drejtimi dizajnit i buën 8 vite, që nga fillimi, të më thonë kemi pas një numër vitet një parë më pak, mirë po shijet interesimi vjet për vjet që nxonë sa ka ma shumë, janë nxonë sa ma të sukseshëm, nxonë sa me sukses ma të mirë, talenta ma shumë. Kështu që ju kisha sugjeru gjitha tëre që kanë talentin, muin më ardhë dhe mi gjithë veten, mjaft mirë në këtë drejtim, se për thonë që kushtet, shkolla i sigurojnë mjaft shumë, krasim me fillimi që shkemi fillu. Rina thot se dizajni e përmbusha të dhe mendon ta ketë prioritet edhe në të ardhmen. Këtë drejtim e kam zgjedhë sepse më ka pëlqy edhe mendoj që është drejtim atraktiv, ku mendoj që edhe muj me kontribun në të ardhmen, pse jo. Këtë drejtim kom i vazhdu, dizajni modës kërkon punë ma shumë, nuk më përpëndojmë vetëm më shkollë të mesme, pra kërkon përvoj ma të madhe më marë aftësi. Qka pëlqen ma shumë dhe ty për dizajnin? Qka që lejëm ty ma shumë për shpirë, qka? Përveç fakti që më pëlqen me bo skica edhe me kryu veshje, ajo, edhe modelimet, kryimet, shtëtnin. Kolla neve na ka mundësu me punë praktike, do më thonë ka bo marrë veshje me biznesin private, ku na kryim tash punën praktike. E kryim dy herë një javë, ku neve na ndyma shumë, sepse ne aftësojmë ma shumë, përveç se mësojmë këtu, në shkollë, dhe me thonë edhe në punë praktike. Kaluam në një tjetër ambient kreativ, aty ku gjithë shka lidhet rreth teknologjisë. Nxënësit e informatikës i gjetëm para kompjutereve duke u udhëzuar nga profesori tyre Kasriot Haxhiu. A i thot se kushtet i kanë të mira dhe se interesimin nxënësve është i kënaqshëm. Po e më se morë zhvillohet mirë kombinune, pa arsye se e ka pjesën hyrës e cila gjatë 5 minuta. Kjo është lidhet me pjesën e thelbin e njësisë e më se morë, punët të cilën bëhet disa studi mendimi është i bënzën nga njësia kaluar, pas të shtjellohet tema në mënyrë të kombinune, varsisht për njësisë mësimore, në kabinet, kryesisht në aspektin teorik, është edhe në aspektin praktik që zhvillohet njësia mësimore, dhe në fund në disa rrufe e pyse që përfundon procesin e një orë mësimore. A keni mjaftueshëm pajisje për me zhvillu jo një orë që duhet? Po, për momentin sa i përket teknologjisë informative kemi, mirë po ju dini që evolucioni i teknologjisë informative është gjithë një mësipër dhe gjithmonë ka nevojë për donacione të reja. Kompjuterat e cilat janë për momentin i plesojnë mënyrë të kënaqshme kushtet. Prirjet për teknologji e kanë shtyrë orgesin drejt informatikës. Zgjodha drejtimin e informatikës, sepse më duk një mundësi e mirë për me njohë teknologjinë sa ma shumë, pasi që e dim që teknologjia gjithdo ditë është duke u zhvilluar dhe thash pëse mos të aprovoj. Kam prirë shumë, mendoj që kam prirë në teknologji. Vetëm ca hapa më largë, ndodhet një tjetër drejtim. Arkitektura apo arti në të cilin ne zgjedhim të jetojmë. Rëndësin që ka e din edhe nxënësit e profesorët të shkollës Nexhmedin Igja. Andaj, për të zhvilluar këtë lëndë, ata kanë metodat të ndryshme kreative. Si vjetë me klasën e dhejtë në shkollën tonë ka fillu më përdor kurikula bërtham, që ka qenë e re për ne, po me këtë metodë të rejë na e kemi plotësu klasën e dhejtë me plan programe, që jëmë shumë e lumë të më për këte. Këto gjitha janë të shoqrume me teknikat e ndryshme që i përkasim mësim dhënjes e mësim dhënjes. Në bas ligjëratave, pohen punimet, edhe në zonësit kryesisht gjdo mësim që e bojnë e rezultojnë me maketa. Te na konkretisht në drejtimin arkitekturës, ku unë ligjëroj,
Masi që miret ligjërata për projektet, ma ne vazhdohet me maketa, me lanë profesionale, tu vinë zonës të cilët jënë plenë për profesionet, gjenë vetën, edhe ka punëtorë shumë të ndajnë këtë drejtim. Jemi të knaqën, kërësisht jemi të knaqën. Unë kam gjithë dërtimin e arhitekturës pasi që gjithmonë më kanë tërheqë vizatimet teknikës dhe dizajnimi dërtesave i hapsirave. Po ashtu, arhitektura është një drejtim shumë kreativ, i cili më ka shty që me gjithë vetën në ma shumë në këtë profesion. A me ndonë që kime vazhdu ma tutje mi është rrugë të atë ka bindë këto kër kjo orë që kime bo një arkitekt në është në tarme? Po, sënim jam është që mi vazhdu studimet më të tjeshme dhe me ushtru profesionin në Talmen. Si e zhvilloni këtu jo procesin mësimor, si e keni bashkëpunimi me mësimtarët? Procesi mësimor këtu është shumë i kënaqshëm edhe me profesorat jemi mirë. Gjithë janë profesionale dhe krejt me njohuri që kemi marrë për tyne jemi mëse të përgatitur për me vazhdu studimet e darta. Makineria është një tjetër ambient ku të interesuarit mund të zhvillojnë në praktik aftësitë e tyre për të cilat tregon më tepër profesori Blerim Halilaj. Kjo hapësirë këtu, kjo kabinet i shkollës këtu, është një kabinet që shfrytëzohet kryesisht prej profileve të makinerisë, kryesisht gravitojnë nxënësje në komunikacion rrugor dhe në automekanik. Është një, me thonë, urë lidhëse e nxënësve që je bën të mundshme me kriju një shprehi të praktikës, fillojnë bazat këto, mas ne vazhdojnë se shkolla ka synim vazhdimisht me rritnumin e nxënësve që kryjnë praktikë në vendin e punës, e këto e fritojnë një bazë, një shprehi të praktikës, që ata në vendin e punës me kallëzu rezultat dhe sukses. Ambiente plot inspirim, e nxënës të apasionuar pas drejtimeve të tyre. Shkoni gjithmonë pas ëndrave tuaja, pasi kjo është e vetmja rrugë drejt të ardhmes. Ky ishte mesazhi që morëm nga të rinjtë dhe të rejat e shkollës Nexhmeddin Hoxha. U rikthyem sërish në studion e emisionit Mes në Pasdite për ta vazhduar kështu rrjedhën e emisionit. Përmjet këtij materiali që transmetuam, ju treguam, informuam edhe shikuesve pse jo disa nga drejtimet kreative që ekzistojnë në shkollën e mesme teknike Nexhmeddin Hoxha. Fatlind, jeni nga kompania Wear and Go. Si qëndron bashkëpunimi? Çfarë mund të na thuash? Bashkëpunimi me Qendrën për Karrierë dhe me Shkollën e Mesme Teknike Nexhmeddin Hoxha ka qenë mjaft i mirë. Bashkëpunimi ka fillu qysh prej themelimit Qendrës për Karrierë. Studentët e klasës 11 dhe 12 e kanë kry praktiken në ditë të caktuar në të praktikës në kompaninë tonë, ne jemi kompania Rroba Qepsisë. Edhe sot e kësaj dite prej gjeneratës për kam ende student që e vazhdojnë punën tek ne pas diplomimit nga shkolla e mesme. Bashkëpunimi ka qenë mjaft i kënaqshëm, ne si kompani e vlerësojmë shumë punën e qendrës për karrierë, sepse dhe i drejton nxënësit për me pa nga afër vendin e punës, çfarë kërkohet, cilat profile dhe çfarë lloj punësh i pret pas diplomimit. Po, janë të përkushtuar nxënësit që vinë aty për ta kryer praktikën, sepse siç e treguat edhe ju më pastaj, ajo praktikë kthehet në një vend të punës për ta. Pikrisht. Zakonisht nxënësit janë të interesuar edhe të përkushtuar në profesionin që kanë zgjedhë, edhe pastaj edhe e marrin një përvojë fillestare për profesionin që kanë me bë. Zakonisht i shohin nga afër makinat, si rrjedh procesi i punës, edhe në bazë kësaj njohurie pastaj mundin me vazhdu edhe në fakultet e kanë një bazë, po edhe vazhdojnë edhe vendin e punës. Ju ka rastisht të punësoni të rinjtë të cilët kanë ardhë nga qendra për karrierë? Po, i kemi pas tre nxënësa i kemi që kanë vazhdu, pasi që kanë diplomu, kanë vazhdu edhe janë punësu në kompaninë tonë. Edhe me mjaft sukses vazhdojnë edhe sot punën. Kështu që shumë mirë, sepse është një mundësi e artë punësimi, pse jo kjo? E cila bëhet në këtë gamë, në këtë rrjedhën e qendrës për karrierë? Leona, të lamë për në fund, jo se jemi pak e rëndësishme, po se ke edhe ti e rëndësin kryesore.
do të jetë zëri i të gjithë nxënësve, se ishte pamundur që t'i ftonim të gjithë, prandaj kemi ftuar kryetaren e shkollës. Çfarë mund na thuash ti rreth të qendrës për karrierë, rreth rëndësisë së saj? Më më thonë që japin, i jep shumë mundësi për më kyç në treg të punës nxënësave. Për mes qendrës për karrierë, do më thonë nxënësat varet nga drejtimi tyre, kyçen me firma, me biznese të ndryshmet, ku e kryen aftësimin e punës. Do më thonë një sen shumë i mirë, sepse fiton shprehit punës, që është asat shumë i mirë për me punu, sepse të lejen më kun ma fleksibel, në punë gjithashtu edhe vetë vijimi në një ambient të punës, do më thonë qëndrimi jetë pa bashkëpunëtorve të shefit, mund është më thonë, do më thonë, bësh kandidat më i mirë i punësimit, mendoj, për mes aftësimit të punës. Të njëtin mendim dojnë edhe bashkëmshatorët e tu? Mendoj se po. Për shkak se kam bërë disa, në thonë kam bisedu dhe me nxënës atjerë, gjithë kanë qenë të knaqër, do më thonë qëta shojnë si përparsin matë madhe të vijimit të mësimit në shkollë profesionale, thonë aftësimin e punë. A mund të vlerësoni ose të ndani ndo një shërbim që konsiderani ju si më të rëndësishme? Ndër shërbimet më të rëndësishme, mund të përmendë dhe më thonë kjo që përgatitja nxënësve për jetë dhe punë, pra konsiderohet si një ndër shërbimet më të rëndësishme që përfitojnë nxënësit që regjistrohen në shkolla profesionale, pasi që qendra pra është si ur lidhse në mes të biznesit dhe të shkollës, ku kryen të gjitha marrëveshje, dhe më thonë bëtë organizimi i punës praktike, ku nxënësit e kryen domethënë këtë proces. Domethënë ky është shërbimi kryesor pasi që nxënësit kur të kryejnë praktikën në përvendin e punës, ata fitojnë shkallësi, fitojnë aftësi dhe njohuri të cilat ju lehtësojnë atyre për më qas tregut të punës. Pra, siç e përmendëm deri tani, nuk janë vetëm nxënësit ata që përfitojnë, por është edhe biznesi, pasi që bizneset nëse kanë nevojë për fuqi punëtore shumë më lehtë të punësojnë një nxënës që a din se çfarë qëndrime, çfarë sjellje dhe çfarë shkallësi kose sa një të panjohur. Sigurisht. Sa mbështetës janë prindërit? Se luaj një rol në kohë gjatë rëndësi shumë orientimi në karrierë? Mendoj se influenca e prindërve është shumë e madhe dhe pikërisht këtu është një pikë shumë rëndësi që duhet ndoshta ta bisedojmë edhe të bëhet apel prindërve që mos ndikojnë shumë të fëmijët e tyre. Por fillimi i mençurisë është zbulimi i vetvetes fëmijëve tanë, të nxënësave që ata ta shohin veten ku janë. Edhe pikërisht që se çdo prind ka qejf fëmijëve të bëhet ose inxhinier ose mjek apo diçka tillë, kurse ndoshta qëndron shumë i për diçka tjetër, një profesion tjetër. Dhe pikërisht këtu është një platformë të cilën duhet që çdo nxënës ta ketë parasysh dhe ta përdor, e cila platformën që se regjistruash të jep mundësi të gjitha profileve që nën kretë Kosovën, pikërisht në shkollën, në komunën tonë mund të shohin profesionet. Dhe në qëse... është platforma, është busulla.com dhe në qëse regjistruash, ajo është një, ta themi, një filter që në bazë pyetjeve që bëhet, pyetje shumë të thjeshta, në ora sa zgjohesh, ke mundësi, je mbyllen, ke qef, ke dëshirë me ndajt me shoqëri, dhe në bazë të atyre ekspertat zvistran, gjerman dhe amerikan e filtrojnë pyetjet nga përgjegjësit që jepin nxënësi, nga pyetjet që bën përgjegjësit që jepin nxënësi, e filtrojnë disa kategori të profesioneve dhe ato kategori të profesioneve i jepet mundësia që ata ta shohin vetveten për çka janë të aftë. Dhe pikërisht ato kategori dhe ato profesione në qëse gjendën komunën tonë, tjetë zjetë dhe shkollën cila ka ato profesione. Pra jo është një mundësi që ata të zbëllojnë vetë vetë në bazë kësaj platforme. Ta pysim Leonin me qenë se kemi këtu, a ke kryrë ti këtë pytësorin në platformë? Po, në vitë parë, ta bo. A dhe sot ka ndimu? Mu ka përputh me këto, që më thonë drejtimin tam, arti vizuelë, përgjëtësi. Po prindërit, sa kanë qenë mbështetës? Do është ta me lidhe dhe këto, me regjistrimin e nxënësave në shkolla profesionale, përvec se mungesës të informacioneve për drejtimet që më parë s'kanë qenë,
edhe influenca prinderve mundet më konë një faktor që e bën këtë proces pak më të druajtur për nxënësit, po më përgjithësi për mund më fol për veti që prindërit më kanë qenë të supportiv. Po të përcjellim edhe këtë mesazhin të prindërit që ti mbështesin fëmijët në objektivat e tyre të mos e shuajnë talentin që ata e kanë. Valbona, ju jeni nismëtare këtij projekti. Cilat janë planet në vazhdimsi? Po, ne kemi filluar në 2018-ën, ashtu si që thash, dhe sot konkretisht qendra e karrierës në Gjakov vitin e parë të veprimtarisë ka pas në vitin shkollor 2018-2019, ndërsa efektet e para janë vërejt në 2019-2020, edhe me njëherë në vitin e parë numri të regjistruar është rritë mbi 20%. Do të vëç ka pas efektet e veta dhe këto rezultate normalisht na inkurajojnë, jo vetëm ne, po edhe institucionet qendrore që të vazhdojnë në përkrajin e shkollave profesionale për zhvillimin e shërbimeve për karrierë dhe themelimin e qendrave mbrenda institucionit. Ne kemi plan me qenë se projekti rritja punësimit për të rinj do të vepronë edhe në 3 vitet e ardhshme, përveç këtij vitit aktual. Në bashkëpunim me ministrin do t'i themelojmë edhe 10 qendra të reja. Nuk i kemi identifikuar ende cilat janë komunat, me që normalisht do të mirin parasysh disa faktor të ndryshëm, po ka edhe donator tjerë që jënë të gatshëm të mbështesin ministrin në kryimin në numërit sa më të madhe të qendrave për karierë. Po qka është më rëndësishmja që e potencova, kjo do të regulohet përmes një udhëzimi administrativ dhe ministria tregon që e ka me shumë seriozitet që të gjitha shkollat profesionale të kenë një shërbim për orientim në karierë për nxënësit e saj. Tani formati se si do të organizohet është relevante, do të varet vetë komuna, për shkak se komunat janë bartëset kryesore të investimeve që nevojitën për themelim të qendrave për karierë. Po, dua ta theksoj që është i domosdoshëm edhe mua më thanë faktori kryesor për një veprimtari të suksesshme të qendrës për karierë, trekanci i komunikimit qendra për karierë, menaxhmenti i shkollës dhe komuna. Pse duhet funksionon ky trekanc? Kuptohet biznesi është në mes, me që e ka me të vërtet rolin kryesor dhe e tham e potencum të anë kohën që qëllimi duhet jetë që sa ma shumë bizneset të përfshihen në aktivitetet e shkollave. Ashtu që kërkesa tyre të meret parasysh, nevojat e tyre të meren parasysh, të përfshihen edhe në hartimin e programeve dhe kurikulave të profileve të ndryshme. Kështu që mendoj që roli komunës në këtë trekanç komunikimi është i nevojshëm për shkak se komunat mund të zbatojnë pastaj politikat në nivel lokal nga informacionet që i marrin nga qendrat për karierë respektivisht nga shkollat, me që këta janë më afër bizneseve dhe këta e kuptojnë nevojën që e ka tregu i punës dhe pastaj në konformitet me ato nevoja, me ato trende që i ka tregu i punës edhe komunat të bëjë politika në nivel të nivelit lokal, kuptohet e dim gjithë që ka ndallime politika që janë të nivellit të qendror dhe të nivellit të lokal. Po ne e dim që arsimi është nën kompetente të nivell të qeverisës lokale, prandaj po thamë që pjesëmarrja dhe bashkëpunimi i DKA-s me qendrat për karierë në shkollat profesionale është shumë i nevojshëm. Po, tregon që është duke funksionuar mirë dhe shpresoj që ashtu të funksionojë. Ka dallime, mund ta them që ka dallime, disa komuna janë mjaft aktive, disa komuna janë më prokrast. Gjakova qëndron shumë mirë, faktikisht Gjakova qëndron shumë mirë dhe gjeneron tan kohën historie të suksesit. Prandaj edhe unë shfrytëzoj rastin këtu që t'i bëj thirrje medjave, në këtë rast po flas edhe për median e juaj Syrivision, i cili është me një autoritet mjaft të lartë në komunitetin edhe qytetar të Gjakovës, që më shpesh t'i jepet hapësirë kësaj teme dhe historie të suksesit që gjenerohen nga arsimi profesional është mirë që të promovohen, po nikusisht edhe ta merë një rolin e shpërndamjes si informatës në bi karjerën, informatat e tregu të punës. Unë e kuptoj që është një fushë që kërkon një specializim të caktuar, po prandaj edhe ne jemi këtu që t'ju mbështesim, aty ku ka nevojë. Sigurisht, kemi bërë edhe sot, prandaj po i informojmë të tjerët rreth kësaj.
që ka një rëndësi shumë të veçantë, të pakontestueshme në orientimin e karrierës. Po, të ndërlidhem këtu për shkak se u përmend televizioni juaj dhe i cili pa hezitim gjithmonë e ka përkrah dhe të cilën e quaj një akt shumë rëndësishëm për hapjen e informatës dhe promovimin e profesioneve që ka komuna jonë. Të mos harrojmë se edhe një drejtore të shkollave fillore kanë bënë një punë shumë të mirë duke inkurajuar mësimdhënës, duke pruar një qendër për karrierë, për më marrë sesionin për muse, për të gjitha shkollat profesionale që janë në komunën tonë që i ofrojnë nxënësve. Atëherë edhe atë gjithë atyre profesorat të shkollave fillore që padyshim bëjnë për të pamundur ta promovojnë të nxënësit të japin informatën dhe ta promovojnë shkollën profesionale si një ardhmë e tyre e ndritur ku ardhmja është në shkollat tona sot. A për afrohemi edhe fundit të këtij diskutimi, cilin do doja që ta vazhdojmë se di që kemi shumë çka për që të flasim. Do ta kthejmë vëmendjen edhe një herë ka Sufjan Misini, i cili është nxënës nga drejtimi i informatikës, këndi i të cilit nuk është bosh, si na ka sjellë shumë projekte të cilat janë implementuar nga nxënësit e kësaj shkolle. Çfarë mund të na tregosh, çfarë na ke sjell, Sufjan? Unë jam Sufjan Misini, jam prej profilit informatikës në shkollën Nejmedin Nigja këtu në Gjakov. Këtu kem sjell disa punime që i kemi punuar në drejtimi informatikës në ambientet e shkollës tonë në kabinetin e inovacionit. Këtu kemi disa projekte të cilat kalojnë në fazat ndryshme. Që i keni bërë ju vetë? Po, që i kemi bërë vetë, për shembull, ky projekt ende nuk është në fazën e përfundimit, mirë po është në fazën e parë ku i kemi mbledhur të gjitha mjetet për këto, pastaj kemi hartuar idenë bashkë me shokët tonë dhe miq të tjerë, bashkëpunim edhe me arsimtarin e lëndës praktike se çka mujna me bo me këto mjeta dhe kemi vendosë që me bo një matës të ndotjes tarit, temperaturës dhe lakshqis, një kombinim. Mirë po këtu e kemi bo vetëm pjesën e cila është mekanike, do me thonë, montimin e këtyra edhe kodimin. Kurse fazën finale, si që kanë këto dy projektet, fazën e 5 finale që kanë ambalajimin e të gjithë punës, ende nuk e kemi bërë këto, e sjellëm për arsye që të shifët se sa pun ka një projekt i cili në fund mund të jep rezultate shumë të mira. Po, dhe sa kohë ju duhet që ta finalizoni këtë projekt? Varësisht kemi, për shembull, thamë që kalon në për shumë faza ky projekt. Ndonjëherë bashkë me miqtë i ndajmë, njëri e bën një në fazë, njëri tjetër fazë, ndonjëherë varësisht se si na këshillon arsimtari, njëri mirret me gjitha fazat e projektit, po për shembull një projekt si ky duhet diku një javë ditë për me ardhur në këtë gjendje që është tani. Do t'ju kemi javën tjetër prapë mysafir që t'na promovoni këtë pajisje të cila ende nuk është finalizuar. Këto që i kemi thjell këtu janë ndër të paktat që kemi nasi degë informatikës. Unë jam viti dytë, pashtu kam punime që janë të bërë edhe pi vitit parë edhe vitit fundit. Mirë po këto ishin disa që desha që ti prezentoj bashkë për publikën. Po. Ishte kënaqësi që t'i dëgjonim edhe ne, edhe shikuesit e emisionit Miq në pasdite, pse jo. Të flasim edhe pak për rëndësinë e qendrës në karrierë nga ana ite. Qendra për karrierë ka një rëndësi shumë të madhe. Unë pse jem sot në shkollën Nejmedin Nigja, ka qenë po kjo qendër për karrierë, për shkak se ka marrë pjesë kur jam qenë semi-maturant në sesionin informues që ka organizuar qendra për karrierë, edhe aty jam njoftu që shkolla Nejmedin Nigja ka edhe drejtimin e informatikës, edhe kjo më ka tërhek që me ardhë në këtë shkollë. Po, pra qendra për karrierë shërben edhe për zbulimin e talentet? Po, sigurisht. Apo jo? Po. Po, nëse keni diçka tjetër për të shtuar, lirish mund ta bëni, keni kohë në dispozicionin tuaj. Ju faleminderit shumë edhe një herë për hapësirën që i keni dhënë kësaj teme dhe shpresoj që mos jetë hera fundit, po të shtjelloni edhe tema tjera të ndërlidhura me karrierën e të rive dhe zhvillimin profesional. Po. Unë kisha me i uru gjithë semi-maturantëve përfundimin e semi-maturës dhe përzgjedhjen e saktë të profesionit duke harmonizuar dhe përputhur me ato aftësi që i kanë, kurse maturantëve punësim në tregun e punës dhe ata që dojnë me vazhdu suksesin në vitet akademike të ardhme. Po,
Nina? Po, për të gjithë nxënësit që mendojnë të qasin tregut e punës pas kryes të shkollës së mesme, shkollat profesionale janë domethënë ato të duhurat, të cilat ja mundsojnë, po edhe për ata që mendojnë të vazhdojnë të studiojnë në ndonjërin nga profilet që ne kemi, kanë shumë më lehtë në qoftë se janë të përcaktuar qysh në klasa 10. Nga ana tjetër, dyert e kompanisë juaj duhet janë të hapur, a besoj gjithmonë për të mirëpritur të gjithë nxënësit që duan të përfundojnë praktikën atë. Po, gjithmonë janë dyert e kompanisë të hapura, edhe i presim çdo nxënës të faktikisht të degëson, po shpresoj edhe gjithë bizneset tjera të jenë të hapura dhe të presin nxënësit të trajnohen edhe të jenë të gatshëm për tregun e punës. Leona? A dhe një mesazh nga ana jote për gjithë bashkëmoshatarët, pse jo? Nëse janë të interesuar me fitu shprehje punës, një shkollë profesionale do të ishte e duhur për ta. Faleminderit edhe një herë që ishit në studio. Faleminderit edhe ju që qëndruat me ne dhe vazhdojnë të qëndroni me programet e televizionit Syri. Një vikend sa më të këndshëm juroj. Bashkë, miropafshim.